Trendi rënës i çmimit të naftës vijoi dhe këtë të premte në vendin tonë. Sot në pikat e karburanteve çmimi i 1 litri naftë zbriti në 223 lekë nga 243 që ishte një ditë më parë. Kjo rënje me 20 lekë vjen pasi çmimi i karburanteve në fillim të javës në tregun tonë arriti në nivele historike në 260 lekë. Çmimet më të ulta në tabela sipas operatorëve janë reflektimi i uljes që ka pësuar nafta në tregjet ndërkombëtare. Këtë të premte në bursa çmimi i naftës zbriti në 109 dollar për fuqi, 4 dollar më pak nga një ditë më parë. Ky qetësim i tregjeve erdhi pas deklaratës së organizatës së vendeve eksportuese të naftës se do të rrisë prodhimin. Tregu i hidrokarbureve po hetohet nga autoriteti i konkurrencës, por jo për të ndërhyrë në çmime, por për të kuptuar nëse operatorët kanë marrëveshje me njëri-tjetrin për të fiksuar çmimet e karburanteve.